Lidhja Demokratike e Kosovës të shtunën do të mbajë një kuvend të jashtëzakonshëm ku pritet të shqyrtohet dorëheqja e paralajmëruar e kryetarit aktual Lumir Abdixhiku. Këtë dorëheqje ai e kishte ofruar pas rezultatit katastrofik të kësaj partie në zgjedhjet e parakohshme parlamentare të mbajtura më 28 dhjetor 2025. Megjithatë, kjo formë e dorëheqjes së tij është kritikuar nga disa bashkëpartiakë dhe njohës të çështjeve politike, duke vlerësuar se dorëheqja do të duhej të ishte e parevokueshme. Dorëheqjen e Abdixhikut ia kishte kërkuar edhe Hykmete Bajrami, e cila dha dorëheqje nga pozita e nënkryetares së partisë, si dhe Arben Gashi e Avdullah Hoti. Ky i fundit ka shpallur kandidaturën për kryetar të LDK-së. Situatën brenda LDK-së dhe pritjen për kuvendin e së shtunës i ka komentuar opinionisti Bejtullah Sokoli në një prononcim për gazetën Bota Sot. Sipas Sokolit, është shumë me rëndësi për momentin se çfarë mendojnë dhe çfarë do të bëjnë disa LDK-istë, të cilët mendojnë se janë në rrugë, frymën dhe vijën e liderit historik të LDK-së Ibrahim Rugova, mu në ditën kur të shtunën do të mbahet kuvendi i punës së kësaj partie. Ai ka përmendur emër për emër disa nga figurat e LDK-së, duke thënë se të njëjtit duhet të bëjnë me dije se ishin gjithmonë LDK dhe nuk do të heqin kurrë dorë nga ajo. Do të ishte mirë që Agim Veliu, Skënder Hyseni, Adem Salihaj, Melihane Tërmkolli, Skënder Zogaj, Faton Bislimi, Naser Rugova, Valon Myrtezaj, Lulzim Zeneli, Naser Osmani, Hafiz Gagica, Florim Zeqa, Astrit Haraqija, Rexhep Gjergji, Zejnullah Rrahmani, Arban Arbashi, Blerim Grainca, e pse jo edhe Fatmir Sejdiu, Vjosa Osmani, Donika Gërvalla e Haxhi Avdyli e të tjerë, të shtunën të shkojnë para selisë qendrore të LDK-së, së paku të shprehim pakënaqësi për padrejtësitë që u janë bërë këtyre dhe të tjerëve vite me radhë me largimin, injorimin dhe përçimin si anëtarë të devotshëm të rugovizmit, t'u bëjnë me dije sot e nesër se ne ishim, jemi dhe do të jemi sot e mot këtu duke mos hequr kurrë dorë nga LDK-ja, ka nënvizuar ai. Sipas Sokolit, të lartpërmendurit do të duhej t'u bashkoheshin edhe Avdullah Hoti, Hykmete Bajrami, Arben Gashi, e po ashtu edhe ata që po përjashtohen nga pjesëmarrja në kuvendin e partisë. Qerrja është thyer dhe s'ka më keq që bëhet, por do të ishte mirë që këtyre të paraardhësve t'u bashkohen edhe Avdullah Hoti, Hykmete Bajrami, Arben Gashi dhe të tjerë. Për më tepër, aty duhet të jenë edhe disa delegatë të kuvendit nga degët të cilat po i përjashtohen nga pjesëmarrja në kuvendin e LDK-së që do të mbahet të shtunën. Tashmë është i njohur rasti i delegatit nga Mitrovica, ka theksuar Sokoli. Ai ka bërë thirrje kandidatëve të vetëshpallur për kryetar të LDK-së, ish-kryeministrit Avdullah Hoti, që të veprojë që t'i bashkohet copat e partisë. Kujtojmë, në fund se Avdullah Hoti të dielën e kaluar ka shpallur kandidaturën për kryetar të LDK-së, ndërsa ditëve të fundit gjatë bisedave në disa studio televizive ka deklaruar dhe premtuar me gojë e me duar rikthimin e të larguarve nga LDK-ja. Mund t'i bashkojë copat e partisë, të gjitha copat e partisë të bëhen bashkë, sepse ne nuk kemi njerëz për të humbur dhe duhet të respektojmë mendimin ndryshe në parti. Nëse është kështu, atëherë Avdullah, vepro që tani, sepse nesër bëhet vonë. Me siguri nuk do të mungojë përkrahja e këtyre rugovianëve, por edhe të tjerëve, sepse rugovizmi nuk mbrohet vetëm me fjalë, por me vepra konkrete. E keni fjalën sot, nesër bëhet vonë. Vonë, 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 gjithmonë vonë. Përse dhe deri kur kështu? Ka përfunduar Sokoli.